Lepër. Jo, nuk është lepër, një tjetër. Jo, as majmun, ku majmuni ka fshë shtëpiake? Po ai tash ti mohim vallaj. Merino është një lloj i kafshës. Çfarë kafshë është? Merino. Merino e ka një lloj i një kafshë. Nuk është qen, as moc, është një kafshë tjetër shtëpiake. Po, shtëpiake, merino. Po. Po. Është lloj i qasoj kafshë. Si më thon husky ose ose qa është ky pastori gjerman. Edhe ky është merino, një lloj i një kafshë shtëpiake. Cila është ajo? Qen. Po ju vërë thash qen ju? A më në qenë të shmanë? Jo, jo. Më thash qenë macë jo, një kafshë tjetër. Që Arbesa Hajdari në YouTube e ka gjithë. Bravo lepër, Arbesa. Qysh? Lepër. Jo, nuk është lepër, një tjetër. Jo, as majmun, ku majmuni kafshë shtëpiake? Po e tash ti mohim vallaj. Po vallaj, ti mos e çudit kur vin dalin një ditë në xher edhe me xhiraf. Kafshë shtëpiake thot e kam. Po, a ke punë Dubai domë në kam shtëpi? Po, ata i kanë kushtet. Po, ata, na, unë të shkim, gjem, së më shkim, kalaj, ata, shtë të strodhe, po shkim, do të shkim, ja, qëre, na nuk mujmë, si kem rrenet. Hajde, tregëm, qëfar kofsh është Merino, kofsh të pjake? Ja, ata që mujtë, për jashëllaj, du të bo fajt. Ja, që... me këllum këtë nëne. A njëve dionin që të ndimoj pak? Kjen gjatë? Nona e kingjit? Delja. Delja, po, pra, është loj i deles. Merino, loj i deles. Për ndryshe, jep shumë lesh. Ky loj i deles. Ma, që pëtëm, për me na, po, bëjmë një fort mire. Edhe e një thonë Merino, jë. Po, Merino është loj, si me thonë husky. E di, bo, bëjmë fort që kje që më rënë temperaturës, dhe përshë po. Që më rënë në husky. Bo, bëjmë një fort, është më rënë në të, i shola, ma, që të s'ku e ditoshidhe me avon rënalitet, me avon me ferma, ma, fakt. Hajdi shola. Po kështë se ka subvencione, ka grante që ipën, kështu që mund është mi abu? A i pëntur, a i vlo, e që, e një pëntur, pa i vlo, pëntur, ka shtia, ka i kështu me në Gjermani, kështë në pëndu, haj. Po ta shti dosh vetë, qa me bu? Të ka rënë dorë, ty dosh vetë? Kështë vetë, a di në të ndodhen për i shkime në shumë punë. Pse? A di në soj ndodhen për i shkime. Nëso? A, saba. Kër e ka një të e drillu në allën e në nëzitë. Bash me drillu në e njës ditë, na? A, shpesh, a tjere. Pari me a. E qëfar punë e bën? Qasë punë, veç me vijë dhe vijë. Bravo, ani, në është pej punës nuk ka të keqe. Ja, në në dhe mirë është. Qëka të më prej dhuratave shuku jem se shku? Qa ko, ku? Shkum shpeje, kretëm përse. Ja. Sirio, a, stash të lëshoj muzike unë e të knaqi. Deri të shpia këm e të përcil me muzikë fantastike. Sirius Wine edhe Ami Sweets edhe Baby Shark. Qa e në këtë e pola dita, që kam në bërë. Ami Sweets është ëmbëlsira, Sirius Wine Ven, Baby Shark është hidroterapi ose salterapi për bebe, fmi. Edhe Brillo në Ferizaj trajtime të lëkurës. A bo hezë për rodë dhe, se si kom morë me a di që të rejtëm të më përkët. Hajde, u bo shoke e mani, të hezë sështë të plëtë. Aja, që do dhe për Aladinën dhe i dikën. Për kën? Për Aladinën. Po, ko gja mirë. Kolionën për Mitrovici shkon ideale. Ma shë zëti, me rëmen, e ku morë me bine që mu bo ka e nërvez një dhe me bicikl më rejtë ma shpejt. Po, ka raste kur shkon më shpejt. Edhe maraton me vrap, u shkon më shpejt. Shumë jam faleminderit se kishum fol një sahat, po e kena kohën e limituar. Ne pa morra çfarë mbyllën, do të them na jep golën me ushim, po shkon në kom shumë më.